Policia arreston autorin kryesor të vrasjes së 2 biznesmenëve 3 javë më parë në Laç. Ai kishte mbetur I plagosur nga shkëmbimi I zjarrit dhe po operoi në një klinik private në Tiranë. Pranga edhe 2 mjekëve që e kuruan. Debate për Shqipërinë në Komisionin e Jashtëm të Parlamentit Evropian. Kryetari David McAllister kërkon përmbushjen e 15 kushteve për hapjen e negociatave, por drejtoresha për Ballkanin Perëndimor Kalavera thotë se kushtet nuk e pengojnë procesin. 52 raste të reja me koronavirus në 24 orët e fundit, ndërsa numri të shtruarve në spitalin infektiv arrin në 81. Pavarësisht të shifrave në rritje, transporti publik nis punën, por autoritetet dhe ekspertët kërkojnë të bëhet kujdes me masat. Dritë jeshile për kryetarin e ri të kontrollit të lartë të shtetit, Komisioni I Ekonomisë miratoi me shumicë votash për të kaluar për votim në parlament kandidaturën e Arben Shehut të propozuar nga presidenti Meta. Rihapja e ekonomisë ul papunësinë në vend, 27.000 persona u regjistruan si të papunë në muajin qershor nga 60.000 të regjistruar në prill. Ministria e Financave thotë se të gjithë do të përfitojnë pagën e papunësisë. Kosova dhe Serbia përgatiten për takimin e nivelit të lartë në Washington. New York Times shkruan se në takim do të jetë edhe presidenti Trump. Bashkimi Evropian reagon duke kërkuar nisjen sa më parë të dialogut politik mes dy vendeve. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan, jemi drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15:30 minuta, do të jemi me informacionet më kryesore deri në këto momente. Është arrestuar autori I ekzekutimit në Laç, ku mbetën të vrarë Bujar Lika dhe Paulin Gjergji. Pasi mbeti plagosur në atentat, ekzekutuesi Eduard Lajme u kurua në fshehtësi në një klinik private në Tiranë. Bashkë me të, në pranga kanë përfunduar edhe 2 mjekë. Ky është Eduard Lajme, personi që vrau Bujar Likën dhe Paulin Gjergjin në Laç 3 javë më parë. Është ky personi që qëllon me breshëri me një automatik Kalashnikov në drejtim të 2 viktimave, derisa zbras të gjithë karikatorin. Me tubin e oksigjenit në hund, 30 vjeçari u gjet brenda klinikës Amavita në hyrje të qytetit Studenti. Ai kishte mbetur I plagosur gjatë shkëmbimit të zjarrit në Laç. Prej 20 ditësh fshihej në Tiranë, por me kalimin e kohës, plaga I është infektuar dhe kishte nevojë për mjekim. Burimi nga policia thanë se vrasi pagoi 10.000 euro për 2 mjekët Viktor Marku dhe Besim Lama për ta operuar në klinikën private Amavita. Mjekët realizuan operacionin dhe si shihet edhe në këtë foto, këmba po I rikuperoi. Por ndërkohë që I riu ishte në spital, policia ishte duke bërgjuar pasi kishte dyshime se ai ishte një nga personat që kryen atentatin. Sapo ka rënë në gjurmë të tij, policia arrestoi. Gjurmët e gjakut të gjetura në vendin e ngjarjes përkonin me gjakun e tij. Policia arriti të zbuloi Eduard Lajme nëpërmjet gjurmëve të gjakut që u gjetën në vendin e ngjarjes. Gjatë atentatit, Bujar Lika e plagosi 30 vjeçarin me një plumë në këmbë. Gjurmët e ADN-s zbuluan se bëhej fjalë pikërisht për Eduard Lajmen, I cili më pas erdhi të kurohej në këtë klinik, I shoqëruar edhe nga motra e tij. Policia ka arrestuar edhe 2 mjekët të cilët fshehën ngjarjen. Para hetuesve, Eduard Lajme ka pranuar vrasjen, por thotë se nuk ka pasur qëllim ekzekutimin e tyre dhe se u detyrua të kundërpërgjigjej të shtënave. Pamjet filmike tregojnë se 30 vjeçari ka qenë I maskuar, njësoj si bashkëpunëtorët e tij. Policia thotë se ai kishte shkuar me qëllim për të vrarë dhe jo për të goditur hotelin. Policia është në kërkim edhe të 3 personave të tjerë që ndihmuan për vrasjen e Bujar Likës dhe Paulin Gjergjit. Burimi nga grupi hetimor bën të ditur se ata janë identifikuar, por emrat nuk bëhen publik. Por më shumë detaje për këtë ngjarje do të kemi në këto momente drejt për drejt gazetarin ton Dreqim Caka. Dreqim, të përshëndes, ku janë përqendruar kërkimet e policisë për 3 personat e tjerë të shpallur në kërkim për këtë ngjarje dhe a dihet të shkuara e tyre? Përshëndetje Anjola, pas arrestimit e Eduard Lajme në mbrëmjen e djeshme, policia ka identifikuar të 3 personat që dyshohet se janë vrasës me pagesë që morën pjesë në vrasjen e 2 fish në Laç në datën 30 maj. Aktualisht policia, forcat e Renea dhe FNSH pritet që të nisë një operacion për kontrole në Fushkruj në Laç, por edhe në Tiranë, aty ku dyshohet se këta individ janë fshehur. Nuk ka dhëna se ata janë larguar jashtë Shqipërisë, por uniformat blu dyshohet se janë bashkëpunëtor të ngushtë të Eduard Lajme që ndihmuan atë edhe pas plagosjes dhe më pas fshehen të gjithë provat e ngjarjes. Dreqim, ndërkohë si është gjendja e Lajmait dhe pse vendosi ai ta pranojë vrasjen?
Eduard Lajmaj duke se i ka shpëtuar infeksionit të rënd që kishte në këmbë, deri më këto moment ai nuk rrezikon më që të pritet këmba për shkak të ndërhyrjes së saktë të dy mjekëve, të cilët nuk pranuan të tregonin për policinë dhe e fshehën identitetin e tij. Ndërkohë, në momentin që uniforma blu, FNSH dhe RNA kanë mbritur në dhomën e spitalit, Eduard Lajmaj u ka dhënë identitetin e një personi tjetër, por kur hetuesit e kanë përballur me të dhënat e ADN-s që u gjetën në vendin e ngjarjes dhe me të dhënat e ADN-s të tij, atëherë ka pranuar që ka thënë po unë jam, por është justifikuar se ju kundërpërgjigj të shtënave që erdhën nga pala tjetër dhe se nuk ishte ai organizatori atentatit. Drejtshim, të falenderoj për të gjitha detajet dhe informacionet e reja që solën në këtë lidhje të drejt për drejt, ndërkohë gjykata e Tiranës ka lënë në burg Viktor Markun i arrestuar për vrasjen e Kuran Billës në Tiranë. Avokati Markut ka kërkuar në gjykatë të gjithë dokumentacionin që disponon prokuroria, por kërkesa është rrëzuar. 34 vjeçari ka mohuar të jetë ai autori i krimit, ndërsa shprehur se ditën e vrasjes ndodhej në Maltëzi për të punuar. Shqipëria ka qenë pjesë e një debati të zhvilluar në Komisionin e Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian. Teksti është vënë tek reformat të cilat Shqipëria duhet të përmbush përpara nisjes së procesit të negociatave të anëtarësimit të vendit tonë në Bashkimin Evropian, por veçanërisht për reformën në drejtësi dhe atë zgjedhore. Zhvillimet në Shqipëri zunë një vend të rëndësishëm në debatin e Komisionit të Jashtëm të Parlamentit Evropian. Duke përshëndetur marrëveshjen politike për reformën zgjedhore, kreu i komisionit David McAllister solli në vëmendje domosdoshmërinë e vënies në zbatim të reformave si kushte për hapjen e negociatave. Nuk la jashtë vëmendjes edhe shembjen e teatrit kombëtar. Shumë prej nesh ishin të shqetësuar nga fakti dhe metodat e përdorura për prishjen e ndërtesës së teatrit kombëtar më 17 maj. Kjo u kritikua gjerësisht si shkatrimi i trashëgimisë kulturore europiane, duke i dhënë goditje shpresës për dialog dhe kompromis. Shefja për Ballkanin Perëndimor në drejtorinë e përgjithshme për zgjerimin pranë Komisionit Evropian, Genoveva Ruiz Calavera, sqaroi se 15 kushtet e rezolutës së miratuar javën e kaluar në Parlamentin Evropian nuk kushtëzojnë hapjen e negociatave. Ka kushte që janë të rëndësishme para nisjes së negociatave, ndërsa të tjerat do të plotësohen me përparimin e Shqipërisë drejt Europës. Raportuesi tjetër David Lega e konsideroi si fatkeqësi paketën antishpifje të propozuar nga qeveria. Leadershipi në Shqipëri ka tendencën të jetë i ashpër me gazetarët dhe i but me bosët e drogës. Ndërsa raportuesja për Shqipërinë Isabel Santos u ndal tek pandemia e cila sipas saj pengoi avancimin e disa reformave dhe ngadalsoi ritmet që ishin para saj. Është një vend që aktualisht është në një situatë të vështirë nga pandemia COVID-19, në të cilën ndodhemi të gjithë. Por pati edhe një krizë tjetër si ajo e tërmetit, dhe në këtë situatë palët politike u bën bashkë për të kapërcyer sfida si reforma zgjedhore. Të nuk mund ta injorojmë. Konferenca e parë ndërqeveritare Shqipëri-BE është planifikuar të mbahet pranverën e 2021-shit. Në cilësinë e kreut të OSBE-s, kryeministri Edi Rama ka folur vetëm pak minuta më parë në konferencën vjetore të vlerësimit të sigurisë. Në mbledhjen e zhvilluar online, Rama ka ngritur shqetësimin se ka një mungesë besimi në rritje në lidhje me këtë organizat, që sipas tij vjen nga mungesa e reflektimit e dialogut, por edhe nga serioziteti për t'u angazhuar nga çdo njëri nga vendet anëtare. Bashkëpunimi ynë po dështon për shkak të mungesës së besimit dhe ky besim mungon për shkak të çarave në dialogun ton dhe për shkak të shpërfilljes së qartë të përsëritur të parimeve dhe angazhimeve tona. Megjithatë, shoh një mungesë vullneti mes ne shtete anëtare për të reflektuar seriozisht e për të pranuar përgjegjësitë për situatën aktuale të sigurisë. Shoh hezitim për përdorimin e ndikimit apo të imagjinatës për të sjellë ndryshim, për të ushqyer një bashkëpunim më të ngushtë. Në të kundërt, për fat të keq, po vijon një kulturë ku shpesh herë kritikojmë aksionet e njëri tjetrit, po i bëje hon thirrjes urgjente të sekretarit përgjithshëm të Kombeve Bashkuara për një armëpushim global. Është koha tashmë të tërhiqemi nga armiqësitë, të lëmë njanë mosbesimin dhe grindjet. Na duhet të veprojmë në frymën e solidaritetit.
Një ditë përpara mbledhjes së Këshillit Politik, opozita ka gati propozimin e tretë për formulën e trupave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pas refuzimit të mazhorancës në Tryezë. Sipas formulës së re, përzgjedhja e kandidatëve në të tre nivelet e KQZ-s do të bëhet në një komision parlamentar, ku opozita do të ketë një përfaqësues me të drejtë vetoje. Ky përfaqësues zgjedh 2 nga 5 anëtarët e Komisionit Rregullator dhe 2 nga 5 anëtarët e Komisionit të Apelimit dhe Sanksioneve, ndërsa mazhoranca zgjedh 3 prej anëtarëve. Më pas, kuvendi miraton ose rrëzon në blok 5 të përzgjedhurit. Për komisionerin, mazhoranca zgjedh 4 kandidatë, ndërsa përfaqësuesi i opozitës politike përjashton 2 dhe kuvendi zgjedh 1 nga 2 të mbeturit. Mazhoranca i ka hapur dritën jeshile propozimit të kreut të shtetit për kryetar të KLSH-s. Komisioni i Ekonomisë miratoi me shumicë votash emrin e Arben Shehut, pasi kishte rrëzuar më parë 3 kandidatura të kreut të shtetit. Pas rrëzimit të 3 kandidaturave të presidentit për kreun e kontrollit të lartë të shtetit, shumica ka vendosur t'i dërgojë kuvendit për miratim kandidaturën e Arben Shehut. 2 antarë votuan kundër, 1 abstenoi dhe 15 të tjerët votuan pro që kjo kandidaturë të çohet në seancën e ardhshme të kuvendit për vendimarrje të mëtejshme. Nuk dihet nëse socialistët u bindën nga prezantimi bërë nga Shehu për ta mirëpritur kandidaturën e tij, edhe pse ndërkohë janë në një përplasje institucionale publike me kreun e shtetit. Shehu premton se do të jetë bashkëpunues transparent dhe se ky institucion nuk do të udhëhiqet për të ndëshkuar. Mangja e një klime të ndëshkimeve, kjo mendoj që është shumë e rëndësishme. Por socialistët kanë depozituar aktualisht në kuvend një projekt ligj ku kërkohet të amendohet ligji për kontrollin e lartë të shtetit e ku të vendoset për emërimin nga kuvendi të një zëvendës kryetari për këtë institucion, i cili të mund të marrë kompetencat e kryetarit kur mandati i tij të ketë përfunduar. Shehu është kandidatura e 4 e propozuar nga kreu i shtetit prej 2018-s kur përfundoi dhe mandati Bujar Leskajt. Më parë, mazhoranca ka rrëzuar kandidaturat e Vitore Tushës, Barish Shaqirit dhe Petrash Milos. I shkreu i emërimeve në drejtësi Ardian Dvorani përmes të një letre drejtuar zëvendës kryetares Vitore Tusha kërkon që të përshpejtoj shqyrtimin e kandidaturave për gjykatën kushtetuese. Dvorani e ka cilësuar shkarkimin e KLG-s të palishëm dhe thot se do ta ankimoj në gjykatën administrative. Ardian Dvorani e konsideron antikushtetuese të gjithë procedurën e iniciuar nga presidenti i Republikës Ilir Meta për shkarkimin e tij si antar i gjykatës së lartë dhe rrjedhimisht edhe si kryetari i Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Nëpërmjet një letre drejtuar nën kryetares së KED, Vitore Tusha dhe antarëve të tjerë të këtij institucioni, Dvorani thekson se antikushtetueshmërisë së nismës së presidentit i është shtuar edhe ajo e Këshillit të Lartë Gjyqësor, i cili sipas tij nuk ka zbardhur ende vendimin për shkarkimin e tij. Për te pengesës së shkaktuar veprimtarisë së KED, që nga fillimi i muajit prill nga nisma antikushtetuese e presidentit për të vënë në lëvizje KLG-n, vlerësoi se edhe kjo vonesë dhe zvarritje pa kuptim nga ana e KLG-s nuk duhet të vijojë të sjellë vonesa të mëtejshme në realizimin e mbledhjeve dhe kryerjen e veprimtarive të KED, ndërkohë që prej shumë javësh relatimet lidhur me kandidaturat për 2 vendet vakante janë në pritje për shqyrtim në mbledhjen e KED. Mëteja i thekson se kjo lëvizje e presidentit të Republikës ka pasur si efekt ligjor të menjëhershëm pengimin dhe pezullimin e veprimtarisë së KED-s. Kjo lëvizje e presidentit të Republikës ka pasur si efekt ligjor të menjëhershëm pengimin e pezullimin e veprimtarisë së KED. Dvorani shpjegon gjithashtu se nuk e mblodhi KED-in gjatë kësaj kohe për shkak se çdo vendim i tij mund të ishte i atakueshëm në gjykatë nga kandidatët që kanë aplikuar për në gjykatën kushtetuese. Në 24 orët e fundit janë 52 raste të reja të konfirmuara me COVID-19, ndërkohë që numri i pacientëve të shtruar në spitalin infektiv është 81. Vatra më e nxehtë mbetet Tirana. Koronavirusi ka regjistruar 52 raste të reja në 24 orët e fundit, duke çuar në 2047 numrin total të prekurve që nga fillimi i pandemisë. Prania e virusit tashmë është identifikuar në disa qytete, por Tirana vijon të kryesoj. 22 të prekur në Tiranë, 9 në Vlorë, 7 në Krujë, 5 në Kurbinë, 2 në Fier dhe nga një rast përkatësisht në Kamës, Kavaj, Lezhë, Puk, Rogozhin, Delvin dhe Tepelen. Në vendin tonë janë aktualisht 807 persona aktiv me COVID-19. Numri të infektuarve që ka nevojë për trajtim spitalor vijon të jetë në rritje.
Në spitalin efektiv janë 81 pacient të shtruar, 11 prej tyre janë në terapi intensive. Mosha mesatare të shtruarve është rreth 61 vjeç dhe gjysma e tyre janë nga Tirana. Në 24 orët e fundit janë shëruar 36 persona, duke e çuar në 1195 totalin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Epidemiologët kërkojnë të bëhet kujdes dhe të respektohen masat anti-Covid për të frenuar përhapjen e virusit. Është rihapur transporti publik në kryeqytet, vendimi është bërë ditur nga Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, e cila ka sqaruar se qarkullimi do të bëhet me rregulla strikte, ku përdorimi i maskës është detyrim. Transporti publik qytetas dhe ndërqytetas është i lirë të fillojë funksionimin. Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu deklaroi se rihapja do të bëhet sipas rregullave strikt të mbrojtjes kundër përhapjes së Covid. Një vendim të fundit të Komitetit Teknik të Ekspertëve, të cilët kanë vendosur heqjen e kufizimit për transportin publik, por me disa masa dhe protokolle sigurie të veçanta, të cilat tashmë janë të miratuara. Përdorimi i maskës gjatë udhëtimeve në transportin publik, si për ata që shërbejnë dhe për qytetarët që përdorin transportin publik, do të jetë e detyrueshme. Nuk do të ketë asnjë tolerancë nëse do të konstatohet mos respektimi i këtyre masave. Ndërsa sistemi shëndetësor është ende në gjendje gatishmërie si pasojë e pandemisë, Manastirliu lajmëroi se po përgatitet hapja e spitalit të ish-kirurgjive për të përballuar fluksin e rritje të pacientëve që kanë nevojë për hospitalizim. Me rritjen e fluksit të shtrimeve në spitalin infektiv, ne jemi duke u përgatitur për fazën e dytë, për të hapur spitalin e ish-kirurgjive në QSOT, për të përballuar flukset në rritje dhe jemi gati duke përfunduar rekrutimin e stafit mjekësor dhe infermieror që do të shërbejnë në këtë spital. E nëse situata do të vi duke u përkeqësuar, Ministria e Shëndetësisë ka gati spitalet Covid-3 dhe 4, të cilat janë parashikuar të jenë spitale karantinë. Ndërkohë, në kuadër të zbatimit të masave për të parandaluar përhapjen e koronavirusit, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor ka kryer 1605 kontrolle në 24 orët e fundit. Inspektorët kanë konstatuar shkelje e përpasoj një fasoneri është mbyllur, ndërsa janë gjobitur 2 call center dhe një pasticeri. Shumë vende, përfshirë Shqipërinë, kanë lejuar tashmë transportin ajror, por edhe atë urban, por mjekët rekomandojnë shmangjen në maksimum të këtyre udhëtimeve. Dhe shkak sipas tyre është rreziku i përhapjes së Covid-19 me anë të ajrit të kondicionuar. Udhëtimi me avion apo autobus mund të bëhet shkak për të infektuar me koronavirus. Për këtë arsye mjekët rekomandojnë shmangjen e tyre. Gjatë një interviste në Skype nga Hanoveri, doktoresha Aurora Meta Dollenberg tha se sistemi i kondicionimit bën që virusi të përhapet tek të gjithë pasagjerët. Koronavirusi është një infekcion që transmetohet nëpërmjet aerozolave të ajrit dhe sistemet mbyllura të ajrosjes, siç është avioni apo dhe autobusat me kondicioner në muajt e verës, këto aerozola të infektuara do i përhapeshin tek të gjithë pasagjerët. Sipas mjekëve, as maska nuk do të na siguronte mbrojtje gjatë këtyre udhëtimeve. Diametri i këtyre mikroorganizmave, siç është virusi, është shumë i vogël dhe maska ka një mbrojtje të mirë, sidomos kur bëhet fjalë për një distancim fizik prej 1.5 metrash. Dhe nëse kjo nuk respektohet, atëherë edhe maska nuk na mbron. Nisur nga situata e krijuar në të gjithë botën si pasojë e pandemisë së koronavirusit, Federata e Mjekëve Shqiptar në Europë rekomandon që këtë verë pushimet të mos bëhen në grupe dhe të sigurohet distanca e nevojshme në çdo vend. Rihapja e ekonomisë ka ulur numrin e të papunëve. Aktualisht janë 27.000 nga 60.000 që ishin në fund të muajit prill. Zëvendës Ministre e Financave Vasilika Vjero thotë se qeveria po përgatit një paketë edhe për këtë kategori. Aktualisht numri të papunëve në ekonominë e vendit është 27.000, nga 60.000 individ që humbën punën gjatë 2 muajve të mbylljes së ekonomisë për shkak të pandemisë së Covid-19. Në një intervistë për televizionin Klan, zëvendës Ministre e Financave Vasilika Vjero thotë se për këtë kategori qeveria është duke përgatitur një paketë për trajtimin financiar dhe kontaktin me ta në mënyrë që t'i gjendet një vend pune. Për të parë dhe akomodimin e tyre qoftë nëpërmjet skemave që lidhen me papunësinë, por njëkohësisht dhe me ripunësimin e tyre. Tatimet kanë përfunduar hedhjen e të gjithë kosteve të pagës së luftës për përfituesit e paketës së parë, përfshi dhe ata që kishin deklaruar gabim numrin e llogarisë, ndërsa deri në fund të këtij muaji do të hidhet edhe ndihma financiare prej 40.000 lekësh për individët që përfitonin
por punëdhënësit e tyre nuk aplikuan. Kishte një numër tatim paguesish të cilët edhe pse të duhet të aplikonin nuk e bën këtë. Janë diku te 2100 tatim pagues me një numër 3000 punonjësish, të cilët janë në skemën për të paguar deri në fund të muajit. Instrumenti garancisë sovrane për dhënien e kredisë pa interes për paga është përdorur për të mbuluar deri më sot pagat e 44.000 punëtorëve. Ka banka të cilat fondin që është dhënë, që garancinë që është dhënë e kanë ezauruar të tërin, ndërkohë që ka banka që ende nuk e kanë ezauruar. Pas datës 20, sigurisht që kjo shumë do të rishpërndahet tek ato banka të cilat ishin të parat që ezauruan këtë fond dhe që kanë ende nevojë. Deri tani janë 89 biznese që kanë aplikuar për të përfituar nga garancia sovrane 2 për të marrë kredi për kapital pune, ndërsa bankat kanë miratuar 40 kërkesat e para. Qeveria do të paraqesë javën e ardhshme ndryshimet në buxhetin e shtetit për vitin 2020, ku ka parashikuar dhe një shtesë fondi për $320 milion për procesin e rindërtimit. Kryeministri Edi Rama thotë se ndërtimet e reja do të jenë një risi sa i përket anës arkitekturore. Vetëm buxheti të shtetit përjashto grantet dhe kredit, programi i rindërtimit pas tërmetit të 26 nëntorit do t'i kushtoj $600 milion për vitin 2020-2021. Me ndryshimet që bëjmë në javën që vjen për buxhetin e shtetit, do financohen $320 milion vetëm nga buxheti i shtetit, pra 34 miliardë lekë për rindërtimin këtë vit, dhe $250 milion, 25 miliardë lekë, vitin tjetër vetëm nga fondet e buxhetit të shtetit. Ndërkohë që programi i rindërtimit ka hyrë prej pak muajsh në fazën e zbatimit, një prej lagjeve që do të ndërtohet e gjitha nga e para në fushë Krujë është inspektuar nga kryeministri. Projekti parashikon 100 apartamente të reja dhe 128 banesa individuale, ku do të strehohen rreth 1100 banor. Janë realisht zona që krijojnë kthesa historike nga pamja urbanistike dhe që japin këtyre hapësira të goditura mundësinë që të ripërtrihen dhe të kalojnë në një stad tjetër. Si garanci se lagja e re do të jetë një pikë kthese nga pikpamja e arkitekturës, për kryeministrin është de fakti që është projektuar nga një arkitekte e njohur hollandeze. Po në fushë Krujë ka nisur dhe rindërtimi 12 objekteve arsimore, një prej të cilave, shkolla Hajdar Hoxha, është inspektuar dhe nga kryeministri. Nga Zallbastari, ku takua me fermerë të zonës, kryetari i opozitës Lulzim Basha tha se ekonomia ndodhet në krizë dhe se qeveria ka braktisur fermerët. Ai ka premtuar se pas ardhjes në pushtet, 150 milion euro do të shkojnë për subvencione dhe investime në infrastrukturë. Mu dal me humbje çfarë fitimi. Propagandi ka cilësuar Lulzim Basha projektet e qeverisë të prezantuara nga kryeministri Rama, duke e akuzuar për braktisje të zonave rurale. Nga Zallbastari, ku takua me fermerë blektor, kreu i opozitës tha se 1/3 e ekonomisë është në kushtet e mesjetës dhe se parat që duhet të shkonin për subvencione i kanë marrë njerëz të lidhur me pushtetin. Është e vërteta e 7 viteve të kësaj qeverisje. Braktisje totale, edhe ato pak para që i vendosin buxhet për gjoja subvencione, në fakt i përfitojnë 3-4 miq të pushtetarëve, të kryeministrit, të cilët janë ose grumbullues, ose njerëz të lidhur drejt për drejt me interesat e pushtetit, ndërkohë që fermerët nuk janë listë fare. Krahas planit për të ndihmuar biznesin e vogël, Basha u shpreh se Partia Demokratike ka në programin e saj ekonomik të parashikuar për fermerët 100 milion euro, para që do të shpërndahen në bazë të prodhimit pa kufizime. Ka një kufizim idiot, bëhet për të mos dhënë subvencione, që pos patet më shumë se 3 dynim tokë nuk merr dot subvencione. Pos patet më shumë se kaq krerë nuk merr dot subvencione. Rregullat të shpikura nga burokrat pa shpirt dhe të aprovuara nga politikanë pa lidhje me realitetin, këto rregulla do të shfuqizohen. Basha premtoi se pas ardhjes së demokratëve në pushtet, qeveria e tij do dedikojë 50 milion euro në buxhetin e bujqësisë për infrastrukturën në zonat rurale. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur.
dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, Miroslav Lajçak, ishte në Beograd për një takim me presidentin serb Aleksandar Vučić. Pas takimit, Lajçak tha se Vučić ishte konstruktiv dhe se dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit do të vazhdojë në korrik. Presidenti serb Aleksandar Vučić në takimin me të dërguarin e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak tha se Serbia nuk i ka ikur kur dialogut, por nëse ai është i vërtetë dhe nënkupton të dëgjohen kërkesat e të dyja palëve. Nuk do të jenë çështje të lehta për Serbinë, por unë besoj se do të mund të ruajmë interesat tona vitale dhe sigurinë e serbëve në Kosovë. I dërguari i Brukselit tha se dialogu Kosovë-Serbi pritet të vazhdojë në korrek e ardhmja e Serbisë është e lidhur me këtë dialog. Nuk jam këtu të shtyj askënd drejt një marrëveshje që nuk e doni, por t'ua bëjmë të mundur të dyja palëve të gjejnë një zgjidhje dhe të arrijnë një marrëveshje që do të funksionojë për të dyja palët, por edhe për njerëzit. Bashkimi Evropian ofron një dialog që do të sjellë një marrëveshje mbi të gjitha pikat dhe përgjithmonë. Presidenti serb tha se kompromisi është i dhimbshëm, por ai është i gatshëm për dialog dhe jo për të plotësuar listat e kërkesave të shqiptarëve. Idroseferi, TV Klan, Beograd. Presidentët Thaçi dhe Vučić do të takohen të shtunën në shtëpinë e Bardhë për të diskutuar për vijimin e dialogut mes dy vendeve. Sa kaq, presidenti serb Aleksandar Vučić është nisur drejt Kremlinit për një takim me presidentin rus Vladimir Putin. Sa kaq, ndërkohë, New York Times shkruan se presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump do të takohet me homologun e tij serb Aleksandar Vučić, por nuk dihet nëse do të ketë një takim mes tij dhe Hashim Thaçit. Të gjitha këto detaje do të na jap në këto momente një lidhje të drejt për drejt, Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, të përshëndes. Do të ndodh takimi mes Thaçit dhe Trump apo jo? Përshëndetje Anjola, këtu në presidencë thonë se i vetmi takimi konfirmuar deri më tash është ai takimi i përbashkët ndërmjet delegacionit të Kosovës dhe delegacionit të Serbisë në shtëpinë e Bardhë me ndërmjetësimin e Richard Grenell, derisa nuk dihet nëse në këtë takim do të jetë Trump ose jo. Ndërsa për ndonjë takim Trump tha që nuk ka ndonjë konfirmim zyrtar. Ndërkohë së gjatë ditës kryeministri Abdullah Hoti ka takuar presidentin Hashim Thaçi për të bashkërenduar qëndrimet për në shtëpinë e Bardhë, derisa Hoti sot në çdo moment pritet të nisë raportimin në kuvendin e Kosovës, ku ka nisur seanca pikërisht për takimin e Washingtonit. Paraprakisht ai nesër do të udhtojë në Bruksel, ku do të takohet me udhëheqës të Komisionit Evropian dhe të Këshillit Evropian, ku do të diskutojë për liberalizimin e vizave për të vazhduar më pas për në Washington. Anjola? Blerta, të falenderoj për raportimin e detajuar. Ndërkohë ndalemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi presidenti amerikan Donald Trump ka vendosur shtyrjen e afatit pezullimit të dhënies së vizave të punësimit për shkak të pandemisë deri në fund të këtij viti. Kjo shtyrje nuk ka të bëjë vetëm me rrezikun e rritjes së infektimeve të importuara nga jashtë, por edhe me nxitjen e punësimit të krahut vendas të punës. Rreth 170.000 persona që kanë përfituar së fundi kartën e gjelbër Green Card për në Shtetet e Bashkuara nuk do të mund të hyjnë në këtë vend të paktën deri në fund të këtij viti. Presidenti amerikan Donald Trump vendosi të zgjasë me rreth 6 muaj afatin e pezullimit të dhënies së vizave për punonjësit e huaj. Vendimi, që është në fuqi prej prillit për shkak të pandemisë së Covid-19, skadonte të hënën. Zgjatja e afatit të pezullimit prek në total 525.000 persona. Krahas përfituesve të Green Card, dhënia e vizave të punësimit pezullohet edhe për një kategori të gjerë punonjësish të huaj. Tyre përfshihen punonjësit e kualifikuar në fushën e teknologjisë së lartë, drejtues të korporatave ndërkombëtare, por edhe punëtorë sezonal si ata të sektorit të bujqësisë dhe mamit. Qëllimi i këtij vendimi nuk lidhet vetëm me rrezikun e hyrjes nga jashtë në Shtetet e Bashkuara të personave të infektuar me koronavirus. Një ndër synimet kryesore është edhe nxitja e punësimit të shtetasve që jetojnë brenda territorit të Shteteve të Bashkuara për të ulur shifrat e papunësisë që pandemia i shtoi në mënyrë drastike me 11.2%. Kritikët thonë se ky vendim i Trumpit dëmton firmat amerikane duke i lënë ato pa krah të kualifikuar pune që në shumicën e rasteve gjendet vetëm nga jashtë. Po ashtu vendimi lën hije rolin e Kongresit në vendimmarrjet për çështjet e emigracionit, frenimin e të cilit presidenti amerikan e ka pasur prioritet që prej nisjes së mandatit. Bashkia e Tiranës ka përfunduar procedurat ligjore dhe shumë shpejt do të nisë procesin e rindërtimit të ndërtesave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, tha se banesat do të jenë cilësore. Pas përfundimit të rindërtimit dhe rekonstruksionit të shtëpive të dëmtuara nga tërmeti i shtatorit të vitit të shkuar,
Bashkia e Tiranës ka nisur punën edhe për banesat që u shkatëruan nga tërmeti i 26 nëntorit. Kryebashkiaku Erion Veliaj tha se po punohet me ritme të shpejta në mënyrë që një pjesë e mirë e këtyre shtëpive të jenë gati para dimrit të ardhshëm. Me të njëjtin cilësi dhe me të njëjtin saktësi me cilën ne ndërtuam të gjithë shtëpitë e shtatorit, do punojmë deri tek kulmi i shtëpisë fundit të atyre të nëntorit. Situata e tërmetit dhe pandemisë, tha Veliaj, ka bërë që shtabi i emergjencave të përgatitet për çdo lloj situate për të ndihmuar familjet në nevojë. Kemi 1000 paketa ushqimore, 1 mujore, në një vit ku zbuluam që ishte shumë e rëndësishme që ne të ishim të përgatitur. Na ndodhen 10 muaj tërmeti, na ndodhen 10 muaj pandemia. Pas dhënies së dëmshpërblimeve kesh, kryebashkiaku kërkoi nga qytetarët që të kryejnë riparimet e shtëpive gjatë periudhës korrik-gusht. Dhe me këtë lajm nga sporti, do ta mbyllim këtë edicion informativ. Faleminderit që na ndoqët.